Mendoj që janë arsyet shumë të përshanë njën demarkacioni, janë asociacionin të sa problemet branshme tona, që e kanë prudej këtu, këtë gjendje. Dhe më thonë e për mësë më vlerësu, mësë me ngrit një shkollë më nalë atje, më bëj edhe në integrime tjera. Mendoj se e gjitha ajo vjen si rezultat i mësë kryrës, i mësë punëson, në disa aspekte. Për shembul, këtu kemi disa punë që nuk përna shkojnë si duhet, kemi korupcion, kemi ligjin, kemi sistemin ligjor dhe më thonë që nuk punon aqë sa duhet edhe aqë mirë. Kështu që këto janë elementet që ka dhe të tjera që nga dalësojnë procesin e integrimit në Evropë. Faj është na, përshka këse si kemi kërgjëturat e shtupisë që ne kanë përcaktur. Cina kanë gjitha to? Demarkacioni, asociacioni, qëqizimi i gjukatës speciale, kërësoria qaja është. Po i kanon sepse ne nuk kemi kry obligimet, qëvetarët tanë nuk i ka kry obligimet që është demarkacioni, asociacioni, ke me gjyqe ke probleme, nuk me kënë disa obligimet, kështu që duhet përmbush ato që duhet me kry edhe besë që nuk duhet ke probleme. Me përsheni, Kosova është i zënum, i vetëmi shtetë në Evropë, rajonë është i zënum. Do më thonë, duhet me kry obligime që duhet me kry që e ka dhënë si kështë. Beja. Basila pjanë, si që është e cejka, demokracione, sacione, gjygjë. Mungjes e sundimit ligjit. Po, qa është, gjithë shka.